njëni për juve nuk ketë në gjendje që me i kontestu 4 milion transakcione për i Zotit Berisha. As njëni për juve nuk jeni në gjendje me thënë që i njëti nuk po hetohet prej prokurorisë speciale. Zotnia po hetohet, po hetohet për shpërlarjet parash, po hetohet për evazion fiskal, e besoj që shumë shpejt me qenë se ka bot deklarim të rrejshëm në kuvendin e Kosovës, do të hetohet edhe për deklarim të rrejshëm. Andaj, mos e harroni këtë, do me thonë, pas qyra ju dhe sahër flasim për energjin, jeve na del fotografia e Martin Berishës. 1.3 milion euro, cash, paro cash, kush i ka të rjekë prej bankës? A jeni ju vetë vendosja që keni thonë na luftojmë korupcionin? Kush i ka të rjekë 1.3 milion euro cash prej bankën Kosovë? Kush ka të rjekë milion euro cash Shqipni? Kush ka të rjekë milion euro cash Maqedoni? Kjo është pyetja. Dhe këto janë bon nën petkun diplomatik. Kjo është korrupsion. Edhe mafiozitet nën petkun diplomatik. Kjo brengosi në rrugë kolegë deputet. Për atë pjesën tjetër, të para 2020-ës, dërgojnë në prokurorë dhe pastaj fjalimin tim, do ju tregoj se si duhet të zgjidhet.